e kajtas Rams, ndërsa 35 antar i zën në kullën e Hetem Istovut. Gjysha u dalja u kam shel dyrt, kanë thonë, o, cilë e derën se të murë mashinka, edhe i kanë shel dyrt me zorë, në kanë hinë shpi, në kanë shdi zupur, në kanë gërmuë, në kanë qitë me gryka të automatve, në kanë qitë në poshtë në shpi, edhe ata kanë liftu prej dritareve këtu. Këtu, forca të Shaban Polluzhës ja u kanë prej rrugën Makput, këtu zabeleve, ata në konë vendase, kanë ditë venin e kanë ditë terenin, edhe ja u kanë prej rrugën edhe kanë ortu në kullë të migjës, mu që tu konë kulla e migjës, që tu konë shpia e babet, kur ju ndo migja e baba, kë shpia i karo babet, kulla migjës, ju në konë në afërsin 50 metra ma shumë s'ka pasun, atë 50 i kanë pasë, edhe kanë luftuat dritarën dritarë dhe gryka në gryfë që tu. Të njanarit 1925, lufta pathuajse e përfshiu tërë Dërnicën. Ofanzivë tjetër e ashpër kundër forcave të Levizjes që komandoheshin nga General Major Ganis Pahiu, ndërmerret në kodën e Rëzalës dhe Deviqit në vendin e quajtur Gradina dhe Bajraqe. Pasi që u informua komandanti Shaban Polluzha se forcat e shumta të armikut janë përqendruar në drejtim të forcave të Levizjes, ndërqendrim që vetë del në balt forcave të Levizjes. Me këtë rast, ja arrin që t'i zbrapsin forcat armike deri në Skënderaj. Në këtë betejë nga forcat partizane mbesin të vrarë mbi 145 dhe rreth 118 të plagosur, ndërsa 83 ushtarë u zonë robër. Nga forcat e Levizjes bin 7 dëshmorë, ndërta edhe general kolonel Ganis Pahiu, i cili pas 2 ditësh vdes në spitalin ushtarak të Zymermalen Rëzalë. Lufta tani bartet në pjesën veriore të Drenicës, në të cilën angazhohet batalioni i Rinis në udhëheqje të Isuf Gjilanit dhe Raif Halimit. Shtabi partizan vendoset në kullën e Sheshivar Ali Kodrës në Përkas. Me të kuptuar se fjala është për luftë kundër vëllezërve të tyre, Isufi dhe Raifi vendosin që t'i gjejnë disa burra të Drenicës dhe ta shkatërrojnë këtë shtab, e më pas t'ju bashkangjiten forcave të Levizjes. Fillimisht kontaktojnë me Hashim Lushtakun, Sefer Shabanin dhe burrat të tjerë. Organizimin e likuidimit të shtabit ja besojnë Avdil Hysenit, udhëheqës kompanie. Bishlimi, une Hashimi Hyseni, a hajde shkojmi bashk. Të zuka të vesëm, erëm të më zukën, e për me Hysenin, që për më shkua njëra të ushtorës të vertë. Ushtorës të vertë i kishë fosë shtobit të vertë, i kishë fosë të zuka i tha, la murin nuk besojnë anë. Dhe pasha një gjallë që i kom, dhe pasha la murin që i kom që i boj, shu, tërë sa, tërtën qeter e hodhë, e kështë poshë këtu, mund shmojtë, palune. Pashë sa, pashë këtë flamurës, une jom shqiptar, i vërtet, nuk liftoj sa, me shki e bashkë një vërshqiptar. Po une du mu këtyje me mirëmur të kom të shabani. Hashimi për pora, Seferi për mas, e ju në shkujnë hinë në shtrapë, në shtarë bashkë. Unë dhe qiri e ka kumë rritori, që kjatë. Kërë në hinë mërëna të pëllësi me rëshqit e hinë në mërëna të ka të kishë bushë. Pushë, o, loma të shëme, në fili ka britë. O, shëllë dhera Hashimit, bre? Nga pjestarë të aksionit plagosët rënd Hashim Lushtaku, i cili më vondot arrestohet dhe masakrohet me prezencë të antarëve të familjes. Me pas arrestohet Sheshivar Alia, me të birin Zekën, me shumë burat prekazit e të Polacit, dhe pushkatohen të liqeni i Polacit, ndërsa shtepive u avën zjarin. Antarë të aksionit të likuidimit të shtabit partizan e fshatin Prekaz janë Isuf Gjilani, komandant batalioni, Raif Halimi, komisar batalioni, Gjafer Ladova, komandant kompanije, Avdyl Hyseni, komisar kompanije,
Mitat Ibrahimi, komisar kompanie. Shaban B. Dervishi, Sefer Shabani, nga Mikushnica. Hajriz Lushtaku, nga Prekazi. Hashim Lushtaku, nga Prekazi. Rashid Istogu, nga Poluja. Bislim Lushtaku, nga Prekazi. Lezeqir Istogu, nga Poluja. Ndërsa, nga pjestarët e shtabit operativ të ashtu qutur për Kosovë e Metohi në këtë aksion u vranë. 1. Buk Popovici, zavenc i shtabit e batalionit të rinis. 2. Branislav Shutakovic, oficer për propagandë dhe informim. 3. Branislava Kodovic, referente sanitare e batalionit. 4. Milica Vlahovic, oficere. 5. Slavko Jashevic, oficer i mjesitit veshkuës. 6. Shabat Sipahiu, udhëheqës politik i këtij shtabi. Dhe 7. Një oficer tjetër i pa identifikuar. Me 30 kalorë në 1945 në mëngjes forca të shtarokët të armikut sulmu fshatin dhe shef shtutis dhe kralisë. Mirë për forca tona, forca të shtarokët dhe vizis ma parë ishin fortifiku, këshin hopën shumë frangjire për në përshpia shumë frangjire, këshin bojë si kome, ishin barikadu, këtu që i lejur forca të armikut dole të këti moli dole në teren të hopën. Kur dulin forca të armikut në teren të hopën, ata i petën kundrë sulum edhe ju dhrani grosh shumë të madhë. Kur në atë rast u nxoa rëv lufte. Komisori i batalionit Gjorgje Ueshevici edhe u nxoa rëv lufte Nada Popovici në modër medicinale. Pas që ata u nxoa rëv lufte. Edhe u rëvë, ata u hëtur. Mu nuk dishin ka me po, vetëm qysh me pështu kokën me i. Kështu, i pritën frontin tjetër të ashtë një godes, edhe këto fusha ku thiret lugu i Lejthis, lugu i Kumatokës, lugu i Hasalekës, këtë vetër ku foma, borë, bërë ashtu që dikur besohet që ka 420 tjerë kanë betu në vëronë e ka 450 kanë betu në plakurë. Së më kësit për përdjeve lufta, unë gjanuën këtë Kosovën. Kështë që fjallë komandante, thru i djallit hajde një rezolvë. Në shpi, në shtapë të zimërmolla, në rezolvë, peja të jitë, kur dasjo kem, luftës po dasjo kom të në fund. Numri i luftetarve në këtë kohë ishte rrëth 20.000 trupa, por shtoheshin edhe sulmet dhe numri forcave animike që ishin rrëth 90.000 ushtarë. Në 6 shkurt 1925, Shaban Polluzha e thret mbledhjen e shtabit suprem dhe pas analizës që i bën gjendjes, vendos që përkohësisht forcat e lëvizjes të kalojnë në pjesën veriore të Drenicës, Ratishev, Kotor, Strëmc, Dubeçak dhe fshatra tjera përreth. Shtabi mund mendim që të lëshohet drejt ka rezolla re, dhe më thonë, durin pej kullës Pazistanës, ku ishte shtabi dhe u shumë të poshtë rrugës për me dorë në rezollën e re për të kaluar rrugën për me dorë për Rakinis. Atëhere, përsa dulim aty, ma të lodhë i gjujti.